Krimi shqiptar vijon të jetë ndër më të rrezikshmit në Itali dhe jo vetëm. Antimafia italiane ka publikuar raportin e punës për vitin 2024 dhe një hapësirë e veçantë kushtohet Shqipërisë. Sipas antimafias, grupet mafioze janë infiltruar në kompani dhe institucione civile me qëllim që të ndikojnë në proceset e vendimarrjes, duke mbrojtur të ardhurat nga aktivitetet kriminale me forma gjithnjë më komplekse të pastrimit të parave. Sipas saj, në shumë raste mafia vendase ndihmohet nga grupet shqiptare. Organizatat më aktive duket se janë ato me kombësirë shqiptare nga Afrika e Veriut dhe ato nga Afrika subsahariane, veçanërisht Nigeria, me projeksione transnacionale në vende të tjera europiane si Belgjika, Holanda dhe Spanja, si dhe në Amerikën e Jugut. Organizatat kriminale shqiptare në veçanti luajnë gjithnjë e më shumë një rol dytësor krahasuar me eksponentët e Dragetas dhe Camorros së Barit, duke qenë në gjendje të mbështeten te kontaktet e tyre në portet kryesore tregtare të Evropës Veriore dhe në Amerikën e Jugut, thekson raporti.